Që ishte një vepër penale që ndodhur në shtetin Belg me vrasje me paramendim, në urdhën ndalimi, gjë që nuk lejohet për rastet e parashikuara nga ndryshe nga urdhri ose nga kërkesa që ishte bërë komisionit të mandateve, aktualisht në datën 1/4, pra ditën e djeshme, nga ana e IDKP-s është depozituar një kallëzim për pastrim produkte dhe për deklarim dhe refuzim për të deklaruar në lidhje me pasuritë, në lidhje me personat publik të cilët janë dhe detyruar të deklarojnë pasuritë e tyre. Është një nonsens, mua më duket që në momentin e parë që organi procedurës nuk mban dot në këmbë atë çfarë ka regjistruar procedimi penal dhe ndryshe nga urdhri ndalimit ose kërkesa për heqje lirie dhe për arrestim që i bën parlamentit shqiptar, sot çuditërisht shikojmë dhe dy vepra penale të tjera, të cilat nuk lejohen të shkruhen në urdhrin e ndalimit pa miratimin e parlamentit. Kjo do të thotë që ne mund të shkojmë me disa akuza në gjykatën e lartë nesër ose pasnesër, mjafton të rëmbëjmë një atëherë që të caktosh masa sigurimi të tjera për në lidhje me procedimin penal nuk ka asnjë veprim të kundralishëm, sepse organi procedues mund të caktoj për disa vepra penale masa të ndryshme sigurimi, por në rastin konkret, për një ndalimi nuk kishte pse të ngutet organi procedues, mbasi kishim një masë sigurimi arrest në shtëpi dhe me të ruajtur me policë, dhe nemi 253 i kodit procedurës penale, e shprej qartë se vetëm në moment kur ekziston rreziku ikjes, të quajmë që në një person ka i detyrim për ndritur në banesën e vetë, me masë sigurim dhe arrest shtëpi dhe nga gjykatë e lartë, me punojës policie dhe të ekzistoj ky rrezik, mendoj se është një rrezik imaginar dhe jo real. Rreziku duhet të jetë i provuar që të mundet të ekzistoj ky rrezik dhe jo në momente që ti je në ambientet e shtëpisë i rrotuar me punojës policie që nuk ka asnjë rrezik ikje. Ndërkohë që deri këtë moment ne kemi qenë shumë të qetë, kemi pritur, ne nuk e dinim sepse ndërsa parlamenti javën e parë dha leje për arrestim për një kundravajtje penale, jo për një vepër penale për cilët dyshohet se e ka kryer klienti im, të cilët parashikon ka marrë dënime mbi 15 vite e burgim. Por është një nonsens që një çështje që është në gjykim në shtetin Belg të fillojë hetimi nga e para. Nuk ka logjikë juridike këtu. Mendoj se kësa radhe prokuroria përgjithshme e nxituar duke e pyer çdo lloj parametri, mendoj që çështja ka dalë jashtë kuadrit ligjor. Këtë e them me bindje që ka dalë jashtë kuadrit ligjor, për arsye se nuk mundet të ekzistojë asnjë lloj rreziku për aq kohë sa ka një masë sigurimi të vendosur nga gjykata e lartë. Cilat do të jenë procedurat që do të ndiqni deri tani? E para një herë ne duhet njihemi a ekziston një urdhër ose çfarë materiali ka ardhur nga shteti Belg. Ne ishëm në komision të mandateve në parlamentin e Shqipërisë, edhe sot që është bërë urdhër ndalimi, deri në këtë moment ne si mbrojtje nuk kemi njohur me asnjë urdhër ndalimi ose dokumenta shoqëruese që mund ta ketë shoqëruar qoftë nga Ministria e Drejtësisë apo nga zyrat e Interpolit. Kemi disa numra dhe data këtu në urdhën e ndalimit, të cilat për efekt hetimi ne nuk mundi të deklarojmë, por që unë nuk e imagjinoj dot që të shkojmë nesër në gjykatë të lartë ose pasnesër të realizojmë një mbrojtje ligjore pa parë asnjë dokumentacion që është kundra klientit tonë. Mbajtja sekrete e këtyre, jo vetëm nesër mbrojtje, por edhe deputetëve, e ktheu parlamentin në noteri. Parlamenti shqiptar nuk është noteri që të legalizojë çdo kërkesë që mund të vijë nga prokuroria dhe pa shoqëruar me dokumentacionin përkatës. Zoti Visha, për çfarë deklarate bën fjalë kallëzimi i LTKP-s? Ende le të themi, ai ka bërë klienti juaj deklaratën? I ka bërë të gjitha, i ka bërë të gjitha, e ka plotësuar formularin, është shumë i saktë në deklarimin që ai ka bërë brenda afatit ligjor. Kemi ngelur të befasuar pasi në urdhër ndalimi prisim atë çfarë autorizimi kishte dhënë Kuvendi i Shqipërisë, dhe sot na dalin dy vepra penale të tjera, pastrim produktesh që parashikojnë nga ne 287 i kodit penal dhe refuzim për të dëshmuar që është, nuk dim çfarë themi se kemi ngelur shokuar. Lidhet asgjë për çfarë ka ndodhur shtetin Belga apo çfarë kërkon Belgjika? Vetëm akuzat, akuza për vepra penale që janë regjistruar në regjistrin e njoftimit vepra penale, deri tani në këtë moment nuk kemi njohur me asnjë provë. Drejtoni gjykatës kushtetuese, ju keni folur në javën që shkoi që do t'i drejtoni gjykatës kushtetuese për shpallur nul të themi atë votim të parë parlamentit për deputetin. Besoj që ne jemi duke marrë proces verbalin e Kuvendit të Shqipërisë për lidhje me deputetët që kanë votuar, të cilët janë në kundërshtim flagrant me papajtueshmëritë theksuar, pra të cilët ata që kanë dëshmuar në prokurorinë e përkrimeve të rënda kundër të mbrojtit prej nesh, deputetit Froku, nuk mundet në mënyrë logjike dhe juridike
morale të votojnë në parlamentin shqiptar. Në lidhje me çështjen e parë, në lidhje me çështjen e dytë, të gjithë deputetët e Shqipërisë nuk ka asnjë papajtueshmëri për këtë punë. Ne e thamë edhe mbledhja që u drejtua nga Zoti Meta ishte e lishme, nuk kisha asnjë papajtueshmëri në rastin konkret. Mendoni se ka tendencë politike ndaj klientit tuaj? Në momentet që jemi dhe ne sot jemi tepër të çuditur, sepse ndryshet nga ajo që çfarë kërkohet parlamenti shqiptar për një vepër penale të shtuar të kryer në Belgjikë, çuditërisht unë në dorë kam dhe 3-2 vepra të tjera penale të cilët do mundohet organi akuzës të kërkojë gjykatës të lartë sa më shumë do i paraqesë sa më shumë vepra penale që dyshohet se i ka kryer klienti jon, por me të vetëm qëllim për të rëmbyer ndonjë masë sigurim, por të jeni sigurt që nuk ka për të arritur. Faleminderit.